buzëqeshja ishte sinonimi yt. Është e rëndë të pranojmë se nuk do ta dëgjojmë më zërin tënd, por ti do të mbetesh mes nesh në çdo kujtim, buzëqeshje dhe gjestë mirësie që ke lënë pas. Jeta e Shpatit ishte një shembull dashurie dhe modestie, një shenjë që bën të kuptojmë se njeriu me vete merr atë që nuk merr me vete atë që ka patur, por atë që ka dhënë. Sot nuk do të themi lam të mirë për gjithmonë, se ti do të ngelesh gjallë gjithmonë në zemrat tona, ti do të ngelesh dhe do të mbetesh dritë në familjen tonë, dhe bekim që Zoti na dhuroi amanetin tënd, Roelin, do ta shohë sytë e ballit. Jam krenare, që jam motra jote, vëllau imi Vockën Shpati. Zoti e past pranë vetes i dhënë paqë dhe qetësi, i paharuar qoftë kujtimi për ty, zemra motrës.